Landi, të përshëndes, tani më që ka nisur zbatimi i gjobitjes të komësorve, pasi shpesher janë këta të fundit e cilët bën shkaktar të aksidenteve dhe me pasoja fatale. Sa gjoba janë vendosur në Korç? Pra, sa shumë i shkelin korçare të regullat e qarkullimit? Tani jemi dëshmitarët gjithë përdorimit të mjetave, po thushtë gjithë i shkelin. Vetëm brenda 24 orëve, janë vendosur 50 masa administrative, ndërkohë që mund ta meritonin shumë, por drejtoria e policisë qarkullim tregon. Korçës ka nisur fillimisht një fushat sensibilizimi. Policët e qarkullimit rrugor fillimisht i këshillojnë qytetarët, të cilët nuk mund të ecin në rrugë siç mund të ecin në mal. Kjo pra është një ndër shkaqet edhe që janë bërë aksidente. Duke ju referuar statistikave në drejtorinë e policisë qarkut Korçës, aksident, numri më i madh i aksidenteve nuk është mjet me mjet, por mjet me këmbësor. Dhe ky problem nuk është vetëm në zonat urbane, por edhe në rrugët nacionale. Kështu që policia e qarkullimit rrugor është detyruar që të ndërmarrë këtë fushat sensibilizimi, por edhe duke vendosur gjoba. Dhe nuk janë gjoba të vogla. Po, nga sa variojnë? Variojnë nga 500 lekë deri në 2000 lekë. Do me thënë në 5000 të vjetra, po të plasin për ta kuptuar mirë deri në 20000 lekë. Dhe të mos mendoj dikush se mund të marrë një gjobë dhe nuk mund ta paguaj atë, sepse siç ne kemi folur dhe me komandantin e trafikut për këtë edicion, personit i gjobitur rimbahet karta identitetit. Kur ai të konfirmoj pagesën e gjobës, do t'i rikthehet karta identitetit. Kështu që është ndërmarrë një nismë me të vërtet shumë serioze, sepse është një problematik shumë e madhe në zonat urbane. Është një kaos i vërtet që e ka bërë gjithë këtë periudhë të aksidenteve këmbësor me mjet një problem jo vetëm social, por edhe shumë të dhimbshëm. Kështu që duhet të ndërmerreshin gjitha këto masa, kodi për masat administrative ka ekzistuar, por është toleruar, themi më mirë se sa nuk është zbatuar. Tani do të filloj të zbatohet. Ky ligj ka qenë fuqi prej shumë vitesh, por që gjithmonë është anashkaluar nga policia dhe është vendosur më tepër të nështrohet drejtuesi mjetit se sa këmbësori. Megjithse, edhe nga vendimet e gjykatave, po të dëgjojmë ne drejtuesin e policisë qarkullimit rrugor të Korçës, kanë dalë shpeshherë fajtor këmbësorët dhe jo drejtuesit e mjeteve. Ndoshta mund tjetë të e kaluar pak shpejtësia nga normat e lejuara, por këmësori çdo aty ku është mjeti, ku duhet kaloj mjeti. Kjo është e drejtë, ndërkohë, Landi, ti ke marrë një intervistë edhe një oficer të policisë të qarkullimit rrugor aty në Korçë, ndjekim. Ai na e shpjegon qartë. Policia rrugore në zbatim të kodit rrugor ka nisur një fushat të ndërgjegjësimi sensibilizuese për qytetarët, të cilët kur kalojnë karre gjatë nuk përdorin vendkalimet e këmbësorëve. Si fillim ndaj qytetarëve është proceduar me këshillim dhe pas këshillimit po vendosen edhe masa administrative për shkelje të nenit 188 të kodit rrugor. 28 torët e fundit janë vendosur gjithsej 50 masa administrative për shkelje të këti neni. Vlera e gjobës në bazë të nenit 188 të kodit rrugor varion nga 500 lek dhe në 2000 lek të reja. Masa vendoset në bazë të kartës identitetit dhe karta identitetit në bazë si garanci deri në likuidimin e masës. Qytetari ka mundësi të ankimoj gjobën në organi administrativ shtetëror si fillim dhe më pas në gjykatë. Landi, unë të falenderoj për të raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit, ditë mbarë.